Projekti për ndërtimin e tecit në qytetin e Korçës ende nuk e ka marrë autorizimin nga Ministria e Energjisë dhe Infrastrukturës, ndërkohë që nuk ka marrë as miratimin e vlerësimit të ndikimit në mjedis nga ana e Ministrisë së Mjedisit dhe Turizmit. Kështu është shprehur ish zvendës kryeministri dhe ish ministri i bujqësisë, deputeti i qarkut të Korçës Niko Peleshi, në një status të tij në rrjetet sociale. Në këtë prononcim të parë të tij për çështjen e shumë debatuar të tecit të Korçës, Peleshi ka bërë një përmbledhje të fakteve lidhur me statusin aktual të këtij projekti. Ai është shprehur kundër ndërtimit të këtij teci në Korçë, në rast se ai shton sadopak ndotje në qytet, duke u bashkuar edhe qendrimit të mbajtur nga ana e kryebashkiakut të Korçës Sotiraq Filo. Peleshi në qendrimin e shprehur publikisht në rrjetet sociale, të cilin shkruan se e ka bërë të njohur edhe në Komitetin e Investimeve Strategjike, thotë: "Jam tërësisht në të njëjtin qendrim me kryetarin e bashkisë, zotin Sotiraq Filo, pra në qoftë se ky projekt shton sadopak ndotje në qytet, un jam aktivisht kundër dhe projekti nuk do të ketë asnjë shans të realizohet kundër vullnetit të institucioneve dhe interesit të Korçës." Peleshi në statusin e tij në Facebook shkruan se ky është një projekt që ka përfituar statusin e investitorit strategjik për ndërtimin e një centrali elektrik që përdor si lënd djegëse gazin e tap, çka është një detyrim i ligjit të investimeve strategjike për të gjitha projektet mbi 30 milion euro, por sipas deputetit të qarkut të Korçës, ky është një status që ka të bëjë vetëm me detyrimin e institucioneve për kthimin e një përgjigje të shpejtë që mund të jetë pozitive apo negative, çka në kupton vetëm reduktimin e burokracisë dhe jo lejimin apo aprovimin e investimit. Mëtej në statusin e tij, Peleshi shkruan se investitorët janë angazhuar për të reduktuar ndotjen në qytet prej tymit të druve të zjarrit me anë të ndërtimit të një sistemi për ngrohjen e qytetit me ujë të ngrohtë, por edhe për të ndërtuar një termocentral me ndotje më të ulët se sa ndotja që eliminohet. Por fakti që në bashkinë e Korçës nuk është depozituar ende një raport për të gjitha këto çështje, për ish zvendës kryeministrin Peleshi është një sinjal jo seriozi. A i kërkon që ky të jetë një angazhim i vërtetuar shkencërisht dhe në diskutim transparent me qytetarët e Korçës. Nga ana tjetër, Peleshi shkruan se të gjitha spekulimet lidhur me projektin e tecit janë vetëm përpjekje e radhës për të përfituar ndonjë votë të dëshpëruar duke shpikur gogolin. Duke vlerësuar shqetësimin e artikuluar qytetar korçar jashtë spekulimeve partiake, ai siguron qytetarët e Korçës se sot Korça është një destinacion kombëtar dhe model zhvillimi që është ndërtuar pas 12 viteve pune. Çka për Peleshin është vetëm fillimi, pasi do të duhet ende punë për të ndërtuar mirëqenien për çdo familje.